Është qendra e skimit, po. Jemi duke shkuar te vila malore, shumë pranë villave Casavilla, me të cilën do të njoftoheni në pika të shkurta, e veçantë e saj është pamja mahnitëse. Vila është ndërtuar në parcel prej 1.45 ari, posedon dy nivele përdhesën ku është qëndrimi ditor, kuzhina dhe një banjo, si dhe kati sipër i ka dy dhoma gjumit, po ashtu edhe pjesa e nënkulmit ka një organizim të mirë dhe të shfrytëzueshëm. Në këtë rast ka dalje edhe njëra dhomë e gjumit. Pamja nga këtu është spektakolare. Vilën ne jemi duke ofruar për shitje në vlerë 85.000 euro. Mund ta blesh edhe përmes bankës, për shkak që është me fletë poseduese. Vila që sapo prezantum dhe qendra e skijimit janë fare pak metra.